pas sojat, por ne duhet themi që sot është një ditë e lumtur për Shqipërinë, për demokracinë shqiptare, është një ditë e lumtur për disa arsye. Lajmi i lirimit të zotit Berisha është lajmi mirë në radh të parë, sepse një person i pafajshëm tashmë është dhe citi është bërë një padrejtësi, i është thyer liria. Nëse mos flasim fare për zotin Berisha, për kryetarin e opozitës, por leksioni i parë që mësohet studentëve në drejtën penale është që më mirë katër fajtorë të lirë sesa një i pafajshëm brenda burgut. Ligji penal bëhet për të mbrojtur të pafajshëm dhe ne kemi parë një instrumentalizim në rritje të ligjit penal kundrejt zotit Berisha si individ, por edhe si kryetari i opozitës shqiptare, pa fakti që ai është i lirë sot është i lajmi mirë për te, por edhe për gjithë Shqipërinë. Në këtë rast kujtoj gjithashtu edhe betejën që është ndërmarrë që gjithë vitit për gjithë personat që kanë mbështetur zotin Berisha. Në rast të parë kemi pasur antar të departamentit Beringin, në rast të theksohet që natën e parë me qenë një aktivitet ku shkuam, protestuam përpara shtëpisë së tij dhe ngujuam në selinë e PD-s një aksion simbolik me podcaste të ndryshëm, pra është i lajmi i gëzuar, një person i pafajshëm është lirë dhe kryetari i opozitës shqiptare tashmë mund ta kryejë përsëri rolin e tij. Lajmi i dytë i mirë është gjithashtu që ne kishim të drejtë, siç e tha, u deshën 3 vite, ndoshta koha duket e gjatë dhe për ne është dukur akoma më e gjatë për shkak të anatemimeve të sulmeve të mbrojtjes së vazhdueshme të viktimizimit që kërkohet të na bëjë në media, por ne që kemi qenë përgjegjës politik të Partisë Demokratike në role të ndryshme nga antari i thjeshtë që ka qenë tek rruga e shpresës çdo ditë deri tek kryetari i cili ka qenë i arrestuar në paligjshme, kanë qëndruar, fjala pra është qëndres. Është një lajmë i mirë që tregon se me parime, me vlerë, me qëndres, koha na jep të drejtë, sepse betejë jonë është e drejtë, dhe ne duhet jemi më krenar për fitoret e ndryshme që kemi bërë. Shof shpesh në për studio televizie, ku antarët e opozitës janë gjithë kohës në mbrojtje, sepse janë gjithë kohës në sulmin e medjave të ndryshme, ndërko që ata kënë më krenar për arritet të ndryshme që kanë bërë. Ne kemi qënë për demokracit brëndshme, kemi mbrojtur një akt të palishëm të padrejt që është bërë sotit Berisha, kemi arritur të hedhim nga detyra një kryetar i cili nuk ishte më legjitim, pra kemi arritur dhe sot kemi arritur të thyem deri diku regjimin dhe ky është një mësim tjetër që na jepet, që në qoftë se krijohen kushtet e duhura, kur regjimi është me shpatullën mbas murit, siç është rasti sepse që ta kujtojmë për gjithë rishikuesit që na ndjekin, ishte procesi i Strasburgut që po vit dhe qeveria ishte me shpatullën mbas murit sepse Strasburgu do i jepte të drejtë në mënyrë të pashmangshme kryetarit të opozitës shqiptare, pra në qoftë se krijohen kushtet e duhura, në qoftë se që regjimi vendoset me shpatullën mbas murit, nuk ka zgjidhje tjetër, nuk ka asgjë që e ndal një kaos të drejtë dhe një popull i cili është në veprim. Të fundi lajmi i mirë do ishte që se më lejoni fjalimin frymëzues sekretarit të opozitës, unë mendoj që alaj e kam shpresën se e kanë ndjekur sa më shumë shqiptar, siç pritej ishte një përfjalim përbashkues, nuk ishte një fjalim i urrëties, nuk ishte një fjalim i inatit, ishte një fjalim i një kryetari i drejtë në detyrën e tij, i cili din sa sfida janë përpara, që nuk tret kundrejt çfarë thot propaganda në asnjë moment dhe nuk është stritur për lufta të ndryshme apo për inate, po për bashkim të gjithë përpara regjimit. Kjo është vetëm gjë që ka rëndësi. Pra, shumë lajme pozitive, por duhet të pas gjithsesi kujdes. Zoti Paroca, ju e keni parë, s'kam qenë kur defetist, kam qenë kur i drobitur përpara jush, por as nuk jam euforist, vetëm pas kujdes nga emocionet e tejskashme që mund të çekulibojnë veprimtarin ton. Sot kemi parë një heshtje të madhe të Edi Ramës, por edhe të mediave rreth tij, që tregon që ne duhet të presim një kundërpërgjigje në ditët të ardhshme dhe duhet të përgatitemi për këtë kundërpërgjigje. Sigurisht sot duhet të festojmë, por nesër përsëritemi në krye detyrës që na është ngarkuar. Natyrisht, përpara është betejë e madhe e zgjedhjeve të